Kryesisht jam absolut, jam shumë dakord me atë që tha Milaimi. Është vërtet edhe tema shumë interesante. Ajo që duhet të ndaloj pak është fakti që ai tha që vajzë e gratë futen në një farë mënyre, dhe më thënë ka një loj, duket sikur ato nuk janë aq të egra. Unë them se pse jo gratë mos jenë të egra, pse jo mos jenë dhe ato nga cmuse, acaruse, shpejt, sepse është njeriu i tillë, njeriu ka edhe një pjesë të mirë edhe një pjesë të më pak të bukur në dukje, ashtu siç ne e konceptojmë të bukurën. Dhe mendoj se gratë është e rëndësishme të dalin ashtu si ato janë. Dhe me the, nuk mendoj se është do një gjë kaq pozitive për gratë kur ne themi që shiko se nuk është aq e butë se gruaja duhet jetë e butë. Çdo gjë duhet bërë në kontekstin e dur. Në qovë se një grua acarohet me të drejtë, sigurisht, bukuria në të acaruar është edhe për burin dhe për gruan. Ka nevoj për ka nevoj Elsa, për masën. Elsa, po pse vjen kjo? Vjen sepse nëse nuk është agresive, nuk ka do të mundësi që të rëmbej kohën televizive? Jo, nuk është ashtu. Unë mendoj se nuk ka lidhje aq shumë me gratë, ose gratë për fat të keq kanë hyrë në drejtimin e logjikës së burrave. Është zgjedhja që bëhet për gratë, është mënyra se si ato duhet jenë. Dhe në këtë rast janë burrat, të cilët kryesojnë qoftë mediat, qoftë politikat, dhe nga ana tjetër është dhe publiku. Dhe publiku është i drejtuar nga logjika burrore, machoiste, nuk është i drejtuar nga logjika e grave.